Allahu subhanahu wa ta'ala na vjen me një ajet kuranor i cili është sprovë për ne. Na provon Zoti i gjithësisë neve me këtë ajet kuranor për të nxjerrë në pa dashurinë kundrejt Muhamedit alayhis salam. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën e 3, ajeti 31. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Thuaj o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, thuaj njerëzve, nëse pretendoni që e doni Zotin e gjithësisë, nëse thoni që e doni Zotin, fattabi'uni, më pasoni mua, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dashuri sinqert për profetin e Zotit dhe për Zotin e tij nëse ne nuk ecim në hapat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thuaj thot, nëse ju thoni që e doni Zotin, atëherë më pasoni mua, më ndiqni mua, esni në rrugën time, në sunetin tim të